Në qytetin e Engjëjve, mënyra se si të krishterët adhurojnë Perëndin janë po aq të shumëllojshme sa edhe origjina nga ata vijnë dhe pikpamjet e tyre për emigracionin. I have family. Kam të afërm pa dokumenta, prandaj është shumë personale për mua. For me. Hallelujah. Lovi Longomba u lind në Kenya nga prindër kongolez. Ai është pastor në një kishë protestante të përbërë nga emigrant nga mbar bota. I think that what people we need to do is to find ways. Mendoj se duhet të gjejmë mënyrën për të ndihmuar njerëzit në nevojë, duke ndihmuar njëkohësisht edhe njerëzit e këtij vendi. Nuk mendoj se është gjë e duhur të përpiqesh të shpëtosh botën ndërsa po përmbytet vetë shtëpia jote. The world while your own house is drowning. Zoti Longomba thot se Shteteve të Bashkuara u duhet një mënyrë më e mirë kontrolli të njerëzve që duan të hyjnë në vend. That's why. Prandaj Bibla flet për mprehtësinë, aftësinë e të diturit, kush është personi, çfarë aspiron, pasi mund edhe të tregosh dhëmshuri në mënyrë naive. Compassion is in a foolish way. Në lagjen bizantine dhe latine të Los Angelesit, emigrantët nga Amerika Latine dhe Greqia adhurojnë në kishat ngjitur me njëra tjetrën. I'm a legal immigrant from Greece with my family. Unë jam një emigrant i ligjshëm nga Greqia së bashku me familjen time. Pritëm 3 vjet dhe dikush e mbështeti kërkesën tonë prej këtij. Ishte shumë kohë më parë dhe procesi i vështirë. It was difficult. Prifti Bakas bën dallimin mes emigrantëve të ligjshëm dhe të paligjshëm. You hear people saying we're against immigrants. No. Dëgjon që njerëzit thonë se jemi kundër emigrantëve. Jo, shumë anëtarë të komunitetit ton janë emigrantë. Çështja është se duhet të jenë emigrant të ligjshëm. Legal immigrants. At Bakas thotë se pa ligje do të bëhej anarki. Is Christian love and compassion. A nën kupton dashuria dhe përkushtimi i krishterë se duhet të heqësh dorë nga rregulli dhe kontrolli? Krishti tha të duash fqinjin, por ai nuk kishte në mendje dikë që vjen nga 3000 milje larg. Ai fliste në kontekstin e njësisë fisnore. Bible unit. Por Francisco Garcia, prift episkopal dhe bir emigrantësh pa dokumenta nga Meksika, thotë se Shtetet e Bashkuara kanë mundësinë dhe duhet të ndihmojnë çdo që ka nevojë. As a nation, we could be that place that really does say welcome. Mund të jemi kombi që vërtet thot mirë se vjen dhe që bëjmë gjithçka mundemi për të mirëpritur dhe për të ndihmuar, pasi mendoj se ky është humanizmi ynë. Duhet të bashkëpunojmë mes kombeve me frymën dhe etikën e të kuptuarit pse njerëzit emigrojnë. Why people migrate. Art Garcias nuk i pëlqejnë termat emigracion i ligjshëm dhe i paligjshëm. I don't necessarily make those distinctions that people make. Nuk më pëlqen të bëj këto lloj dallimesh pasi në realitet është shumë e vështirë. Njerëzit thonë se duhet të mbash radhën, duhet të bësh këtë gjë dhe nëse ndjek rregullat atëherë përfiton atë gjë. Kjo funksionon për një përqindje të vogël njerëzish. Në realitet për shumicën nuk funksionon. For most it doesn't work. Lovi Longomba thot se përgjigja ndaj çështjes së emigracionit gjendet nëse e kundron nga një tjetër këndvështrim. Ta mendosh nga perspektiva e tjetrit është përgjigja më e mirë për shumë gjëra që po kalojmë, pasi kështu përfton një ndjesi të vërtet durimi, krijohet një ndjesi e vërtet mirëkuptimi. Sigurisht që duhet patur parasysh se pikpamjet e njerëzve për emigracionin bazohen kryesisht nga eksperiencat që ata kanë kaluar vetë.